Rritja e rasteve të reja me COVID-19 mund të ndalet nëse çdo qytetar vaksinohet dhe respekton masat, thot një profesore e epidemiologjisë në Fakultetin e Shëndetit Publik Maiman në Universitetin Columbia. Arsyeja për hapjes së varianteve ose e dominimit të këtyre varianteve mes llojeve të tjera të virusit është kryesisht rezultati i faktit se ne kemi vaksinuar në përgjithësi individ të moshuar. Që nga mesi i marsit, është shtuar numri i rasteve të reja me COVID-19 dhe i shtrimeve në spital. Sipas të dhënave të Departamentit të Shëndetit Publik në New York, të rinë dominojnë shtrimet në spital nga COVID-19. Të dielën, shumica e 1.146 pacientëve ishin të moshave 20 deri 54 vjeç. Rritje e shtrimeve në spital prej 16% nga fillimi i marsit, kur kishte vetëm 986. Rreth gjysma e pacientëve me COVID-19 në spitalet e New Yorkut janë në moshën 65 vjeçare, ndryshe nga janari dhe shkurti, kur kjo grup mosh përbënte 1/3 e pacientëve. Banorët e New Yorkut të moshës 20 deri 44 vjeç përbëjnë 13% të pacientëve të shtrirë në spital për COVID-19 në nivel shteti, rritje prej 7% krahasuar me fillimin e janarit. Ne duhet të punojmë në dy drejtime. E para është rritja e shpejtë e vaksinimeve dhe e dyta parandalimi i transmetimit nga një person tek tjetri. Që nga marta, New Yorkezët mbi moshën 16 vjeçare mund të regjistrohen për vaksinat kundër COVID-19. Zgjerimi i mundësive për vaksinimin vjen ndërsa shteti kërkon të imunizojë sa më shumë njerëz që është e mundur. Zyrtarët shëndetësor në shtetin e New Yorkut shpresojnë se shtimi i vaksinimeve do të ndihmojë uljen e infeksioneve dhe shtrimeve në spital, sidomos të rinjeve. Vetëm përmes transmetimit të virusit nga një person tek tjetri mundësohet bartja e këtyre varianteve, por gjithashtu lejohet krijimi i varianteve të reja. New variants to be created as well. Sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, deri të hënën 1/5 banorë të New Yorkut janë vaksinuar plotësisht kundër COVID-19. Pak më shumë se 1/3 e banorëve të shtetit kanë marrë një rëndosë të vaksinës. Numri i përgjithshëm i pacientëve të shtrirë në spital në New York është 4400, rënje ndjeshme krahasuar me 8800 të shtruar në spitale në fillim të janarit. Zyrtar të Departamentit të Shëndetësisë thonë se rregullat e reja të vaksinimit shtojnë 1.7 milion njerëz në listën e newyorkezëve të kualifikuar, nga 15.9 milion individ sa janë në total.